emërtimit parim, projekt ligjit për treguzit geografik, emërtimet e origjinës, vlerësoj parim. Falënderit për fasus të grupe parlamentare, zotë Adem Draboci, ka fjallën. Jep, i cili do të mësoj letësim për qasjen e financat e mikrondërmarjeve, ndërmarjeve të vogla të mesme, dhe ky është një moment i ri në këtë sferë. Në trajtimin në mëtejmë, deri në aprovim, në vëmendje, deri në vëmendje të veçan, duhet i kushtohet përgjegjësis, për pages, mosum fol, mosum peka, kushtohet përgjegjësis, për pages, me kaq, me kaq, sonda.